Zonja dhe zotrin, do kalojmë tani në hapësirën e intervistës. Unë kam sot të ftuar në studio ish deputetën e Partisë Demokratike, zonjën Dhurata Çupi. Përshëndetje zonja Çupi, falenderoj edhe që gjete kohën për të ardhur në studio. Përshëndetje, falenderoj për ftesën. Fillimisht do doja të nisja me situatën politike, aktualitetin politik në vend. Konkretisht, çfarë ka ndodhur sot në Këshillin Politik, çfarë nuk ka shkuar ashtu siç thuhet? Sot, në fakt, janë aktet e fundit të lojrave të Edi Ramës, cili përpiqet të mbaj pushtetin me çdo kusht, të mbaj pushtetin me votat vjedhura, dhe me lojra dhe makinacione jo të drejta, natyrshëm. Është një pushtet që nuk e ka të merituar, nuk e ka me votat e sovranit që nga viti 2017, është një pushtet e mban me thonjë të themi, e mban jashtë vullnetit të sovranit dhe ato po përpiqet, prandaj them që është në skenat e fundit të një filmi të parë tashmë. Gjithë shqiptarët sot e kuptuan atë çfarë në fakt opozita dhe përfaqësuesit e opozitës në Këshillin Politik i kanë paralajmëruar shqiptarët që Edi Rama dhe qeveria e tij dhe përfaqësuesit e tij në Këshillin Politik do të përdorin të gjitha format për të mos rënë dakord, sepse kështu i lëvërdis Edi Ramës dhe kështu i lëvërdis këtij pushteti për të mbajtur për ta mbajtur të pushtet me zor. Ju kemi thënë gjithë shqiptarëve që Edi Rama nuk don lista të hapura, sepse Edi Rama me listat e Edi Ramës nuk fiton askush në listat e hapura të Edi Ramës. Ju kemi thënë që duam listat hapura gjithë opozita dhe gjithë qytetarët shqiptar dhe ne i kemi qëndruar konsekuent këtij parimi, kemi kërkuar listat e hapura, ndërkohë sot deklaratën e fundit në Këshillin Politik përfaqësuesit e Partisë Socialiste deklaruan që ata janë për listat të mbyllura në fakt mënyrën si e propozuar. Nga ana tjetër, ka një tendencë të vazhdon pra tendenca mbas marrëveshjes së 5 qershorit dhe një lloj dakordësie në këtë marrëveshje për të shmangur të gjitha rregullat e lojës vetëm disa muaj para zgjedhjeve. Mos harrojmë që është dekretuar data e zgjedhjeve, data e zgjedhjeve datën 25 prill, ku gjithë partitë politike duhet të janë futur në fushat elektorale, ndërkohë Edi Rama kërkon të ndryshoj rregullat e lojës. Mos harrojmë që partneri kryesor në marrëveshjen e 5 qershorit janë partnerët tanë ndërkombëtar, sigurisht është edhe sugjerimet dhe raportet e OSOBE Odirit, aty çfarë ne dhe kërkojmë sqarime dhe detajim të asaj çfarë edhe pretendojmë të arrijmë në këtë marrëveshje. Sot u pa qartë, u la mbledhja për gjysmë, përfaqësuesi i Partisë Socialiste largohet nga mbledhja, sepse kërkon të ndryshojë rregullat e lojës, kërkon të heqë koalicionet. Sot në Vendet Demokratike partitë bashkohen dhe ndahen një vullnet krejt të padetyruar, themi, nga forca qeveriste apo tjetër. Është fati i keq i kësaj partie, në fakt në 30 vite është e padëgjuar herë tjetër dhe pa ndodhur që partisë në pushtet nuk i bashkangjitet asnjë parti tjetër në koalicion, pra është një parti e vetme dhe duke qenë se është e vetme kërkon të kondicionojë dhe partitë e tjera të futen sipas rregullave dhe sipas dëshirave elektorale të Edi Ramës. Kjo është ajo çfarë ka ndodhur, ka bllokuar Këshillin Politik. Mos harrojmë që Këshilli Politik është një strukturë zyrtare, një strukturë ngritur me vullnetin e ndërkombëtarëve, thash, me praninë e opozitës dhe me një vullnet të shtuar në mënyrë të vazhdueshme të përfaqësuesve të opozitës për të arritur të marrëveshje dhe për t'u dhënë shqiptarëve zgjedhje të lira dhe të ndershme aq sa mund të garantojë zgjedhjet e 5 qershorit, gjë që ne e kemi parë gjithë, u minua marrëveshja e 5 qershorit, u minua dakordësia me ndërkombëtarët, u minua opinioni i OSOBE Odirit dhe tashmë i ka mbetur vetëm thjesht që në kushtetutë të heqë datën e zgjedhjeve. Asgjë tjetër nuk i ka mbetur Edi Ramës për të mbajtur pushtetin me forcë. Zonja Çupi, konkretisht, duke qenë se jemi para përvendjes së zgjedhjeve, cilat janë kërkesat e opozitës? Pra, cilat janë kërkesat tuaja që të kemi edhe një proces të rregullt, le të themi, zgjedhor? Ne kemi qendruar marrëveshjes së 5 qershorit. Kemi qenë dakord. E kemi thënë në mënyrë të vazhdueshme dhe në studion tuaj kam thënë, zgjedhja e 5 qershorit nuk garanton opozitën në mënyrë 100% nga manovrat e kësaj qeverisje, por ka disa rregulla, ka disa definicione që ne na japin një lloj garancie që do të kemi zgjedhje të pranueshme. Pra, me marrëveshjen e 5 qershorit, u e parë të qartë që marrëveshja e 5 qershorit nuk qëndroi
gjatë, sepse makinacionet e Edi Ramës ishin ndërkohë të kalkuluara për dhe që u panë më pas me ndryshimet kushtetuese, vetëm disa muaj para zgjedhjeve, ndërkohë që e kemi të qartë opinionin e Thobe Odirit që një vit para zgjedhjeve nuk mund të ndryshojnë rregullat e lojës, apo të themi rregullat e zgjedhjeve të ndershme dhe të pranueshme xhanëm. Kemi 30 vite që ne jemi në regres për sa i përket raporteve të ndërkombëtarve për cilësinë e zgjedhjeve. Në 7 vitet e fundit ne kemi raportet më të nxira në 30 vite. Pra ne ky kryeministër, kjo qeveri nuk mund të bëjë zgjedhje të lira të ndershme dhe të fitojë. Nuk mundet. Në të gjitha zgjedhjet që kjo zhvillon, sigurisht ne nuk kërkon listat hapura sepse nuk e votojnë shqiptarët. Listat e Edi Ramës dhe individët e Edi Ramës nuk marrin votat e shqiptarëve dhe sigurisht nuk kërkon përveç listave të hapura që Partia Demokratike i qëndron konsekuente dhe i ka pranuar dhe ka komunikuar në mënyrë krejt sinqertë dhe drejt për drejt me qytetarët shqiptarë atë çfarë duan dhe qytetarët. Dhe nga ana tjetër dhe koalicionet kemi një parti në pushtet që nuk ka asnjë parti që i bashkangjitet koalicion dhe nga ana tjetër kemi një opozici rrallëherë të gjithë të bashkuar për të hequr të keqen nga qeverisja e vendit. E qartë, në fakt, do doja të flisja pak edhe për çështjen e integrimit, duke qenë se ju e prekët më herë që një rol kryesor kanë edhe ndërkombëtarët. Konkretisht, tek qëndrimi skeptik i Gjermanisë që ka kërkuar edhe një reflektim për ligjin antishpifje, si dhe veprimet e njëanshme në reformën zgjedhore, si shihni ju këto qëndrime? Po, patjetër, është mos harrojmë që partnerët tanë gjerman kanë qenë konsekuent në parimet e tyre dhe në kushtet e tyre për të qenë dhe për të ulur në tavolinë të barabartë si pjesë e bashkimit, pjesë e bashkimit evropian edhe vendi jon, është e pa shembull në asnjë vend tjetër që është bërë pjesë e bashkimit evropian, vendet qoftë edhe post të themi post komuniste që janë bërë pjesë e bashkimit evropian, është pa ndodhur që kushtet në 2013-ën arritëm të kemi vetëm tre kushte, të cilat kishte shumë shanse që me qeverisjen e re të themi të 2013-s mund të plotësonin tre kushte, aty pra në 8 vite qeverisje Partisë Demokratike kishte plotësuar njësër kushtesh dhe arritëm në tre kushtet e fundit dhe sot kemi 15 kushte. Pra, nga 2013 deri në 2020-ën, në 7 vjet qeverisje të kësaj Partisë Socialiste dhe të këtij kryeministri, ne kemi kushte që na shtohen në mënyrë të vazhdueshme, që është e turpshme për çdo shqiptar që sa herë diskutohemi në tavolina për të hedhur një hap përpara, ne bëjmë regres me disa kushte dhe sot jemi në 15 kushte. Është reforma zgjedhore ku ishte vetëm kusht ku i kërkohi dhe Partisë Demokratike tishte bashkëpunuse. Mos harrojmë që në vjeshtën e shkuar ne hodhëm hapin për para dhe arritëm dhe marveshjen e 5 qershorit në bashkëpunim dhe me fjallën e dhënë dhe me përgjithsin në grandim në marveshjes edhe të ndërkombëtarve. Tashmë, çdo ligj që miratohet nga ky kryeministër, sigurisht shton një kusht të bashkimit evropian dhe të gjermanëve, kryesisht të qeverisë gjermane. Mos harrojmë, dhe kjo në fakt është një gur i rënd për këtë qeverisje, mos harrojmë që qeveria gjermane njeh mirë realitetin shqiptar dhe vendet e bashkimit evropian i njohin mirë realitetin shqiptar. Fakti që kushtet janë ato çfarë ka artikuluar opozita në mënyrë të vazhdueshme. Fakti janë që këto kushte të qeverisë gjermane dhe të vendeve të tjera të bashkimit evropian janë realiteti shqiptar sot. Ne kemi krim të shtuar, ne kemi korrupsion të shtuar, ne kemi krim të organizuar, ne kemi buxhetin e shtetit të cunguar dhe të deformuar në mënyrë të frikshme dhe dëshpëruese për vendin tonë. Ne jemi vendi me politikën fiskale më të rëndë në Ballkan. Ne kemi korrupsion të shtuar. Pra, dhe së fundmi dhe deklaratat e së fundmi, por jo vetëm së fundmi, ka tashmë një periudhë gjatë që diskutohet dhe ligji për mediat. Sundimi i ligjit në këtë qeveri nuk ka të bëjë dhe nuk ka qenë prioritet i tij. Transparenca me qytetarë dhe transparenca me mediat nuk ka qenë prioritet. Përkundrazi, deformimi i votës, një parlament një partiak, një sistem drejtësie që mungon, një pushtet ekzekutiv që kontrollon gjithçka dhe që tendenca e fundit është të mbylli gojën dhe të kontrollojë edhe mediat.
E vërtet, në fakt, unë do doja të pyesja pak edhe për çështjen ekonomike të vendit, ju e cekët pak në një far forme, në fakt ka një debat sa i përket dështimit të qeverisë, jo vetëm në situatën pandemike, por së fundmi kemi patur proteste në ditën e djeshme, një protest masiv le të themi nga naftatarët e Ballqit ku flisin për jo pak, por për 27 paga të prapambetura. Konkretisht do doja të dija pak mendimin tuaj lidhje me këtë organizim le të themi, por edhe për programin ekonomik të Partisë Demokratike dhe çfarë pritet ndodh më tej. Do të shikonim dje që ishte edhe live dhe gjitha dhe në televizione, por është në mënyrë të vazhdueshme protestat e naftëtarëve, është e dhimbshme të shikosh që punonjës me vite të tëra pune, me 40 vite kishte zonja aty, që punonin në rafinerinë e Ballqit, hidhen në rrugë, nuk i jepet paga dhe ajo çfarë është që nisa në fakt bisedën që kësaj qeveri dhe këtij kryeministri nuk i besohet asgjë dhe çdo gjë ka të gënjeshtër, është de fakti që po ta shikoni në vitin 2017 me tamtame të mëdha, me zhurmë të madhe miratuan statusin e naftëtarit, e konsideruan si një fitore të madhe, e shitën me atë me ligjin e printuar, e shitën si një gjë shumë favorshme për këta naftëtar për t'u marrë votat, ju mori votat në vitin 2017 dhe sot i kanë nxjerrë në rrugë nga një ran pra bën propagandën për t'u miratuar statusin dhe nga ana tjetër jo vetëm që nuk miraton dhe nuk ju ekzekuton ajo çfarë dispozitat ligjore për miratimin e statutit parashikonin, por nuk janë në gjendje t'u japin as pagat për cilat ata kanë derur derisa kanë punuar dhe fëmijët e tyre presin të ushqehen në familjet e tyre. Sigurisht është afer korruptive, është e pa precedent që një shtet mban qytetarët e vet pa pagën dhe nuk ju paguan djersën e tyre, dhe nga ana tjetër klientët dhe oligarkët e kësaj qeverie pasurohen pafund. Në fakt do doja të preke dhe sigurisht Partia Demokratike me ardhjen në qeverisje do të marrë gjitha masat që këtyre target grupeve të veçanta kryesisht t'u gjendet pranë, t'u zgjidhi problematikën dhe t'i kthejnë normalitetin e tyre. Konkretisht, cila është strategjia apo le të themi programi ekonomik që Partia Demokratike ka dhënë? Programi ekonomik është në finalizimin nga ekspertët më të mirë që mund të ketë vendi sot përse përket ekonomisë, por dhe jo vetëm ekspertët të angazhuar politikisht, por dhe ekspertët më të mirë financiar në vendin tonë, është drejt finalizimit, ka një grup të jashtëzakonshëm që do ta mbrojnë mirë dhe do ta detajojnë programin ekonomik. Ajo çfarë sot është ajo dhe çfarë tha në fakt zoti Basha, u dhënë shtyllat kryesore, ulja 9% e tatim fitimit, që është një fitore e jashtëzakonshme, taksa e sheshtë që tashmë gjithë shqiptarët kanë kuptuar, taksën e sheshtë të programit të Partisë Demokratike dhe taksën progresive të kësaj qeverie që i ka varfëruar në rrënjë shqiptarët. Sigurisht fasha do jetë mbi 300 mijë lekë të vjetra, fasha 9% e tatim fitimit, dhe nga ana tjetër kemi dhe një edhe në shumë e rëndësishme dhe me impact të jashtëzakonshëm në biznese, për biznese në blerën e të ardhurave 14 milion lekë të reja, dhe do tjetë bizneset do të taksohen vetëm me 0.5% të fitimit vjetor, dhe kjo sigurisht e për llogaritur, pa asnjë taks tjetër, pa taksa të tjera vendore dhe pa barra të tjera fiskale që i rëndojnë biznesit vogël në mënyrë të vazhdueshme. Patjetër, kjo ka qenë edhe prioriteti kryesor për cilin ka folur më shumë zoti Basha në intervistën tonë në Bromin. Nuk është qëllim në vetvete për ndihmuar shtresën e mesme, por qëllimi i Partisë Demokratike dhe i programit është që nga shtresa e të varfërve të rritë, të ulet, të paksohet shtresa e të varfërve dhe shtohet shtresa e të mesme që në një vend të zhvilluar patjetër që është shumë e rëndësishme. Mos harrojmë që ka patur kulmin e saj rritja e numrit të personave që bënin pjesë në shtresën e mesme. Kulmi ka qenë 2009-2014, ka qenë një fashë që ka qenë në ngritje, sipas statistikave gjithmonë e them këtë, dhe më pas vitit 2014 ka ardhur drejtshuarjes dhe sot të themi me dhimbje që shtresa e mesme është inekzistente për shkak politikave të kësaj qeverie, për shkak të politikave fiskale, por edhe për shkak të korrupsionit të shtuar dhe të abuzimit me taksat e shqiptare. Vetëm kjo qeveri ka një
një rregull të hershëm, të shekullor madje, që taksat e qytetarëve merren në proporcion me kthimin e të mirës publike dhe në shërbim publik të këtyre qytetarëve. Nuk ju merret, nuk ndahet pasuria e qytetarëve me shtetin. Ky shtet po ndan pasurinë e qytetarit, pra ju merr taksa kaq shumë saqë duket sikur ty të ndan pasurinë përgjysmë me qeverinë. Ky është një shtet që i ka rënduar jashtëzakonisht shqiptarët, dhe urojmë t'ja dalim me 25 prill të shpëtojnë shqiptarët dhe sigurisht të kenë të fillojnë të ketë një lloj optimizmit, një lloj ngritje dhe një lloj mirëqenie për vendin. Në fakt, opozita, pra Partia Demokratike, ka bërë edhe një denoncim më kohëve të fundit sa i përket, le themi, manipulimit të votës, duke filluar që tani për zgjedhjet e ardhshme. Konkretisht, së bashku me kolegut tuaj më herët në intervistat e mëparshme, kemi folur në lidhje me disa formular apo në lidhje me shantazhe dhe kërcënimet që ju është bërë punonjësve në institucionet të ndryshme për të siguruar votat. Makinacionet e kësaj qeverie dhe makinacionet e këtij kryeministri për të deformuar votën, për të bler vota, tashmë është e njohur format që përdor qeveria dhe Edi Rama për të manipuluar rezultatet zgjedhore. I kemi parë me zë dhe figurë, janë dosjet 104, dosjet 339, pra janë në vite dhe në vazhdimsi, është një përpjekje Edi Ramës për të manipuluar në mënyrë të vazhdueshme votat. Prandaj e nisa dhe bisedën që ky pushtet nuk buron nga vota e sovranit dhe vota e ndershme dhe e lirë, por buron nga deformimi i votës. Këtu rrjedhë dhe përpjekjet e fundit, ka pasur deklarata në Partinë Demokratike, ka denoncime të vazhdueshme nga të gjitha bashkitë. Denoncime që dërgohet, patjetër, të faktuara, ka mesazhe, ka presione të jashtëzakonshme, diku në një ndërmarrje kërkojnë kartat e ID-së të gjithë familjes. Madje njëri ankohej, domethënë në vitin 2017 na kërkoi ID-ja vetëm personale, tashmë na kërkohet e gjithë familjes, sepse nuk kanë besim që njerëzit e votojnë. Ka formular dhe shantazhohen mësuesët apo ndërmarrët e administratës, punonjësit e administratës. Pra kanë filluar me këto makinacione, ne kemi denoncuar, në mënyrë të vazhdueshme pranojmë denoncimet qytetarëve dhe jemi drejtuar patjetër edhe organeve të drejtësisë. Zonja Çupi, unë të falenderoj shumë që ishe prezente dhe komunikuam lidhje me këtë problematikë, shumë të rëndësishme në fakt. Faleminderit juve. Kemi ardhur në fund të kësaj interviste, ju falenderoj për vëmendjen, mirë takofshim.